Interex, faleminderit shumë Interex. Zbritje javore aktive çdo të premte duke përfshirë të gjitha kategoritë. Zbritje ditore gjatë fundjavës. Aplikacioni Interex me shumë oferta si flash sale, happy hour. Yes. Majlinda, mujtë e kini punë. Valloj ka dale. Ku ka kjo që është dyshysh si ma e gjonë se ti? Tu këndu, tu këndu. Djala qik. Inshallah djalë. A pja nisim Të thamë të janë një. Hajta shqymë a pja gjithë? A, B, C, D? O, tre. A, tre, shkën të dërbeni. Le, P, P, K. Vesht. Veshët. Zgjidhjo elefant. Bravo, jo. Majlin. Ani. Ani. Puna. Kështë të thonë ditë lindja, po Ah. veshët puna, s'po di. Arben. O, katër. A, katër. Ku, që kjo jo, ju trollav. Pa, lule. Ka lule, Me vesh jo është, ha? ja, ka lule të zgjidhjes A, cila është kafsh. Hajde, pjo një maj. Që e dini, dhe të thuni, s'ka lidhje. Okej, Lule diçka, ha? Lule. Me thonë qene. lule po, qeni, si më thonë. Për shembull, S'është. okej. E di be, e di be lule diçka është. Hajde, Lule- Majlin. Qelo dyshën, a, O, hajde, dy, dy. ngarkesa. Tash kjo i një manë Majlindës fort, i shdash, vini mu. Ngarkes, po, hajde që edhe ma bot barra. U, pe di. Ani, vazhdo. Unë e di. E hapim O, një. B2, B2, gomare është. bravo! Lule Gomari, ka vesht e Gomarit. Gomari për punë, po puna magarit, që thojmë. Edhe plus kesh të këshyrë në ty. Plus të unë ma, ma nim, ma të madh dhe ma shmet po. Të i najtë pe burë, Trona, trona. këshyrë mu, dhe me kësi kizar. E unë e thom, i ki refleksat dikujna që si ka refleksat, kundërtën, i ki refleksat e elefantit. Por, se thash, thash, Sa thash. është elefanti? Majlin. B4. B4. Egjipti. Ha? Reflekse. Refleksi edhe Egjipti. Refleks Egjipt. Okej. Refleksi me Egjiptin, më të pja. Menin ti e? Jo, s'kam përgjigje. Beni, B1. Figaro. Figaro. Ah, s'po di, a, është normal. Arbeni, a ka fjalën? po unë. Hajde. Figaro e thojnë ato do që i ndreqin flokë Ama qika. është për qaja, a është për qata. Ah. So normal me tjetër stan po mlidhet, po s'po di. Për flok, jo. Okej, s'ko Hackney. ka. Figaro ka edhe një operë, Figaro, Figaro ka më thotë Egjipti me këto reflekset që bon. Reflektimet e dritës si Po, si fërsen nëpër dhe të dhe me thonë piramida. dhe A është tamam për refleks, për fjalën refleks. Ah, pa ma Sot i shuj, këtuj. pa ma shuj zetë që s'foli. A dalim Na me? vazhdojmë? Po, piramida s'është, të thonë beja. Bravo Arben, shakima Mos- sot mos e sa jes pa bukur kurgjo. për lun. CD? C2, C2, që. Po. Ky veti përënis. Nderi, Bëja është maca, pse? Figaro është një macë, Egjipti maca, qëto e kam sfinksin, Te Pinocchio. që ato e lidha reflekset e macës, Edhe, edhe të bëtreshin s'pe di çka çka kështë është. thonë? Me pas bote asociacionin? Mini. Mini, shumë letë, thojt, okej. Guha, Shpirti, pre, sa shpirt ai ka më? Shtatë, a, okej. Shpirti, na ke Shtatë, shkru. Nderi? Majlinda është, po. po, dhe? po, Mundët me ta fol. mendojmë. I fisi, Jo, Arben. C3, C3. E letë, C-ja, burri. mara, Thuje? Me kë, jo. Okej, tutje. hajtë se një, Bukur. Sëni, Majlinda, Ma, mjeshtër. Mjeshtër kesh të thonë, Kjo mjeshtër e boni nderi të që e zëshme. kanë në Shqipëni që i përmeni Kjo boni, Sevdaia. po, kjo boni të zëshme, kjo fjala mjeshtër. Nina na na nina. No, no si capirà chi. Fuqia. Fuqia e. Fuqia e. Me F. Oh, okay, Me F. F, F, bravo F. Po, e di. Arbeni e mban. Baltimova. Shumë. Edhe e lavdova të njëjtën kohë. Po. Dhe i ndihmova edhe. Fama. Arbeni e mban famën. Dim. Majlin, do në D. D, D. D, D. I vjetër. Se ja fjala. Arbeni e mban fjalën. Gjithmonë. Mjeshtër i fjalës, fjalë të nderit, fjala burrit, fuqia e fjalës. I vjetër. Qytet. Jo, Arben. D4. D4. Publik. Publik. Uf. Shesh? I, shesh i vjetër, shesh jo, Majlin. D një. D një. Zhytja. Plazh. Jo, plazhi publik, mu zhyt, okej, plazh, nashta një plazh i vjetër, okej, Arben, D3? D3, s'ka të të. Haku, hak. Mos me hynë hak, ha? Llapa a diti? E di edhe unë. Kush e ka fjalën? Unë e kam. Ti, thuje, pra masi e din. A, borxhi? Borxhi! Mu zhyt në borxh. Borxh, borxhi i vjetër s'harrohet. Po. Okej. Borxhi hak ta kom, edhe borxhi publik. Gomari, maca, fjala, borxhi. Mushit mi gjetë. Very, very hard, a? Prej borxhit, prej borxheve. Janë do tipa që kur të rrinë me ty, kurgjo s'kallzojnë për veti, veç ty të vesin. Ty të vesin, sa punëtori ki, e tash njënë në ngusë si më thonë, 15.000 euro. E, sa kamera janë, a janë të shtrajta? Këtë, ishe të isha 15.000 euro. 5.000, a futja, diçka. Shka i ka dënë? Shka i ka thu qëta? Të se ki dertin të mi sa, po sa i fitojmë. E a hepsha përgjigjen direkte. Shka u mundo kaj me, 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 me nxjerr. Shka? Nxjerrja? Fjalë. Me nxjerr fjalë. Me nxjerr borxhin. Po, e maca me, me, e magari? Me nxjerr macën pi përsheshet e me nxjerr magarin prej lloqit. Se unë e lidha me e ma së pari që ajo më shkoi n'men. Bravo që thojnë ana po, bravo, gomari, kur del gomari kur del pi lloqit. Ah, okay, del çato. Po diqysh se desha. Good association or no? Very good. Okay. Very No, very good. No, very good, very good. Kjo s'ka shije, kjo, po ta. Asociacion 2 dhe hesëm. Majlinda. Hajto tre. O, tre. Shtypja. Gjakut. Jo, Arben. Ani. Ani. Kafe. Mm. Që tash ki mujtë me thonë e gjakut. Po. Me këtu edhe ujin unë është me thonë se kafja bëhet me ujë, shtypja okay. ujit. Okej. Okay. S'është, a? Jo, s'është ujë, Majlin? A katër. A katër. Stadiumi. Asociacionet të bukura, të zërshme. Dëfrim Shabon, mos i ki lon motorin dhest? Shtypja stadiumi. Mundet mi pas Jo, kësi elektrik motorin edhe mi najtë dhest, mos mu ni. Benzina diesel. A ka motor dizel, la? Po. Rë, dër, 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 mezi që Po, ecë. po. Ku metëm? Arben, Arben. Se unë me Linda kafe shtypja stadiumi. Po, e Po, de. hap on stadiumin, vazhdo të së po dhe, s'ka ti je, përgjigje. se s'ta përgjigje. Ah, okej, A2. A2, Sorry. i thot. Kafe i thot, shtypja stadiumi. I thot. Kush e i thot, bre? Ka plot sende i thot. Po, valla, mishi i thot. Ja, ma vonë i nimojmë. Okej, dalim kolon tjetër. Hajde. Majlin? B2. B2, B2, B2. Shë për në del B2-shi? Xhemili. Shkruja Xhemili emrin tonë aty që jetu lujt. Xhemili. Vje lezet. Chelsea. Chelsea. jo. Arben. Uh, B4. B4. Mbyllja. Tash e Chelsea. Po jo. Interesant. Mili mbyllja. Xhemili që mirret me rritjen e natalitetit të Chelsave, dhe me shumë zënë Chelsea. Po, shumë zanë. Tutje, tutje. Tutje, Majlin. Bëni. Bëni. Dera. Tash o Chelsea. Ja. Xhemili. Dera. Shta ke qetër, mbyllja. Chelsea tamon. Po s'është. S'është. Jo në rastin ton. Jo në rastin ton. Jo, s'pe di Hajde. tash më kam i të menja të Chelsea. Arben. Po më lidhën. B3. B3. Të këshyrin që apo Xhemili. Van tjetër. Buni. Ah. O, diçka me... Po, Me flok budalla? diçka. Shka prek e kryq ashtu? Jo, me flok diçka. Kam flok, këta të dy të janë qela, po? Zgjidhja cila? Me qelë. Shka me qel? Me qelë derën, qelja mbyllja, edhe Valboni edhe Xhemili janë të dy Qela. qela. A i dhnohen më athu këta? Pa, që i dhnohen, se dhnohen, këta s'kam flok, vëllë. Jo, më po edhe që i dhnohen punë e ba. Po, edhe. është qeli. Në kuptimin mbyllje një qeli, që shtu shkruhet, qelia burgit. Qeli, Okej. Xhemili Valboni. Okej. A dalim gjeti? Po, po, se. Majlin? C3. C3. I vogël. I vogël. Qumili i vogël. Qa- Qamili, Qamili. Qamili i vogël. Qamili. Qamili, mu trollam. I vogël. Jo. Po, okej. Arben? C, ne. C1. Golf. L. Më thonë, golfi është me vrima, kanë ato, ama vrima, i vogël. A, me thonë zgjidhja si teren, Për Jo, golf. teren golfi, teren i vogël. Bravo, jo, Majlin. S'po dija me qel, hajt C4. Me qel, se s'ka dash të bëbo? Jo, se dita D, të D-ja, të C. Okej. C4. Bus. Shka du të mjë një mu. po, e di unë. Mini. Mini bus. Mini I golf. vogël, Mini, mini golf. Po, Mini edhe qeli. mini fund. Mini fund. Fund, mini fund. A dalim në Arben? Po. Arben, hajde. D3. D3. Ide. Me thonë zgjidhja D pula. A ki idea. Tutje. Pula s'është. Dëni. E disha pse e tha, po. D1. Është e Barcelona. Burg. Burg dhe ide. La kur je në burg ideja sa dushki. O, tutja. D4. D4. All. Kuq, all. Ose anglisht, all. Është bukur specifik shtu, special edition. Po mos është me dy shkronja që lidhet me këto? Qa ashtu? A është in? Ha? In. All in. Po. Idein. In ide. In burg. Burgin. Jo. D. D. A M. Ante meridiem. E? Gjeni një fjalë në kolonën D, që kur lidhet me këto... Me sa shkronja është? Me tri. Është onomatope e një kafshe. Thuje Xhemil? Ham. Hamburg. Hamam. Hamide. Me gjeni Hamiden, krejt. Hamal. Hamal. Që kanë thonë përpara punëtor krahu. Kush e ka gjetë A-në? Arbeni e ka gjetë, a dosh? Kolonën A. Dosh. A ke gjetë A? Qysh është? Bari edhe unë e ku me Bar kafe, bar i thatë, Po, pasha. bari është njësi për matjen e shtypjes dhe bari i stadiumit të E ku menu. futbollit. Përfundimtaren, bar, qeli, mini dhe ham. Mushit një gjithë që ta, pi urshej me shku në shpi. Xhemili e ka gjetë. Po, nuk fol, pa i lonë me lujtë krejt sallën. Xhemil, bes fol. Bravo, Xhemil. Një çelës, ku për ta jap të prisht me mandreq. Si dhuratë. Bravo. Njekni logjike në kolonës D. Mua murë menja. Po, po, pe di që po lidhet diçka, po. Njekni logjike në Nëse kolonës si- D. Qysh e gjetët kolonën D, që ashtu Me lidh me këto... zgjidheni përfundimtaren. Është një fjalë. Është një fjalë me tri germa edhe te umani e gjeti, me A mënyrë është e njëjtë si Oja? Nuk e ai është ai a ka se të panton Bar, vesht? bar, bar. A po na lidhet me qerat? Qeli bar. Mini Bar bar. bar. Qeli bar, Hambar. bravo Arben, mini Mini bar, bar. në hotel dhe hambar. Bar në gjem. Bravo. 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 Bjena shtu, trave nga ka një kile bari të qarosim. Bar ashtu më hongër, jo asi. Po, ne? Një unë, një ty, një kjo. A pi merr një komt me veti qaj? E marrë. Hajt. Oh, A po kënoni? Po kënojmë, që Kina bo s'kënojmë. emision me skeqe, me sene. Kismet javë tjetër shihemi shiku se dorore, kush na kënë kena mungë kështu. Ylber, Drenica edhe Valboni. Valbush, Me Bu, trojt. Valbush Bushi. Hajde një me kllu, gjinja ka nevojë për i kongë. Sa po thonë Majlin? Elbasan i bukur. Elbasani Bukre, kongën e atine, Uks. Saranda pushim, kush e qeta pushim? Për kush për? Për kush? Pa të shkojmë në dasi, te umana, po shkojmë me pi kafe kësi sene? Po shkojmë, a? A pi këj një qitë kongë? Spi, spjegon me fjalë tuja, bre, pralla, Elbasani Bukur, Po, mirë vetëm e rreth ki. kalasë, ma hajt.